Ka pas një rritje të fluksit me 40% nga viti i kaluar. Dhe me rreth 1 milion pasagjerë më shumë se vitin e kaluar. Sa presim gjatë muajit gusht? Muaj gusht mund të përllogaritet? Absolutisht, mund të shkojë rreth 1 milion pasagjerë si muaj. Do të ndalet ato. Do kemi 1 milion pasagjerë që do përpunojmë në të dy drejtimet. Po, në të dyja. Kemi arritë deri në 204 fluturime në një ditë me rreth 32.000 pasagjerë. 204 fluturime. Po, në hyrje dalje, 204 avion. Kemi kaluar gjithë shërbimet në shërbim përforcuar 12 orash në urdhër të përgjithshëm me qëllim menaxhimin e fluksit, shmangjen e rradhave. Ajo që na duhet është pak nga ana jonë, sepse fluksi është fluks, por nga ana jonë mos ketë vonesa në përpunimi tek njerëzit duhet të ecin shpejt, sepse po të shohësh aeroportet e tjera si gjithë lëvizin, ka i radhë madhe këtë kontroli pasaporta. Paktën ne këtë gjë duhet ta garantojmë. Ne kemi eliminuar komplet, kemi një prezencë shtuar të punojësve dhe i gjetet kanë bërë atë ndihmën e vet dhe përparim sa punojës policie kemi gjithsesi si komisariat në Rinës? 217 punojës policie. 217. Pra, me 80% që ushtua tani? Po. Ke nevoj më? Menaxhohet shumë mirë me. Menaxhohet shumë mirë, përballohet fluksi dhe edhe për klimën ndërkufitare kemi goxha goditje. Kemi 100 raste me dokumentat falsifikuar të ka, pra kontraband, kemi një raste. Një prasysh që kjo është porta më e madhe. Po, absolutisht. Hyrse dhe dalse. Po. Kjo është godinë e re e komisariatit. Ka një vit që është ndërtuar. Po është godinë e re, ha? Absolutisht, është komplet e re dhe plotson gjithë nevojat e përmbush detyrimet dhe detyrat tona. Kemi me akses në pistë me qëllim ekstradimet, deportimet. Pra çdo shtetë i cili kthehet kategorinë deportuar ose ekstradohet do të vi më parë te komisariati, pastaj mund të bëni përpunimin. Absolutisht. Si je? Mirë se gjeta. Mirë se gjeta, si je?